154 vjetori i lindjes së poetit kombëtar Gjergj Fishta u përkujtua në Lezhë me një aktivitet që bashkoi figura të njohura të letrave shqipe. Në kuadër të kësaj dite u zhvillua edhe edicioni i vitit 2025 i çmimeve letrare Gjergj Fishta, ku u shpallën fitues në poezi, prozë dhe përkthim letrar. Lezhë aksion në një mënyrë është kthyer në veçendën e letërsisë shqiptare, ku emri i Gjergj Fishtës i bën nder konkursi, i bën nder këtij qyteti, i bën nder gjithë shqiptarisë, e cila masivisht ka marrë pjesë këtë radhë si asnjëherë tjetër me konkurrime në konkursin në fjalë. Konkursi letrar me emrin e nderuar të Gjergj Fishtës, këtij shkëmbi të kombit, siç e kanë thirrë Lezgu Shporadeci, Ekrem Çabej, Maksimilian Lamberci, ka filluar të bëhet pjesë e një tradite të konsoliduar kombëtare dhe pjesë e pandashme e jetës së kulturës në Lezhë. Aq e pandashme se janë për Lezhën dhe varret Skënderbeut, për kujtimorja e Kuvendit Beslidhjes dhe vet lumit Drin. Por këtë radhë, konkursi për çmimin e Gjergj Fishta pati një papritur të këndshme, duke kthyer atë më shumë se kur në një konkurs kombëtar, jo lokal. Në zhanrin e poezisë u vlerësua poeti Lulzim Tafa, në prozë çmimin e mori Ermal Hasimja, ndërsa për përkthimet e mirë letrar u nderua Milena Selimi. Është nder dhe privilegj që të marr këtë çmim me këtë emër. Faleminderit jurisë sepse më keni lartësuar sot veprën time, punën time, përkthimin tim, i cili është 20 vjeçar, nuk ka nisur sot ky rrugtim. Ky çmim më bën nder për disa arsye. E para sepse ndohet nga një juri profesionale dhe shumë kompetente, pastaj sepse më jepet në një qytet historik me traditë dhe kulturë dhe se mbon emrin e një shkrimtari, e një poeti me nam. Kur një poet merr një çmim është nder, por kur një poet merr një çmim që mbon emrin e një poeti, e një shkrimtari që ka lënë gjurmë në ndërgjegjen dhe ndjeshmërinë e kombit, atëherë ai nder bëhet edhe përgjegjësi. Kur e nisa këtë libër, unë e nisa me qëllimin për të lënë një lloj dokumenti për familjen time, për fëmijët, nipat, mbesat që më vinë më vonë, në mënyrë që të shohin diçka nga historia e tyre, dhe rrugës mendova që ndoshta mund t'i jap një formë romani që për ta bërë më të lexueshëm edhe për tjerët. Me sa shoh, sot ka funksionuar. Këtë vit rreth 80 autor nga mbar hapësira shqiptare morën pjesë në garë me veprat e tyre.